Zotë Qekaj, për ta mbyllur, ju kur e shihni një shtensionim të kësaj situate që po ndodh në veri të Kosovës? Po unë besoj që tani s'u parashikoj së kur, por besoj se duhet sa më shpejt që të gjendet një zgjidhje. Unë kam bindjen se kjo zgjidhje duhet të vijë në koordinim të institucionet të Kosovës me partnerët ndërkombëtar. Tani pozicionin e Serbisë e dim, por kërkohet më shumë fleksibilitet edhe të qeverisë së Kosovës, por edhe koordinim në radhë parë në forca politike, por edhe me partnerët tonë ndërkombëtar. Mirë, zotë Qekaj, nuk e dini në qoftë se ju keni diçka tjetër për të shtuar. Jo, faleminderit, është hera e parë që kam një rast të flas për televizionin tuaj dhe ju falenderoj shumë për mundësinë. Ju falenderojmë edhe ne për gjitha informacionet që ndacat.